Kjo është firma Nostrum, këtu kemi të përfshirë një xhel, kremin e fytyrës, vajin e mjekrës, boja dhe oksiduesi. Të gjitha këto shkojnë 66.000 lekë, por këto janë gati 98% bio, prandaj kushtojnë. Dhe për bojën dhe për oksiduesin keni dy produkte falas, që është furça e madhe edhe tasi për të përzier bojën. Janë të dyja profesionale, tasi madje ka edhe mililitrat se sa duhet të hedhësh. Dhe nëse doni produkt bio gati 100%, ju sugjeroj këtë lloj firme. Është firmë greke. Shikoje pak. Ky është xheli. Kremi fytyrës, vaj, boja dhe oksiduesi. Kushtojnë vërtet, por janë super cilësi. Ju që nuk doni të bien më flokët apo të bjerë mjekra apo ku di gjë unë. Mos kurseni lek te këto dy gjëra, se floku po ra njëherë, të fala, nuk vjen më. Prandaj për 66.000 lekë blini këto dhe përfitoni dy produkte falas.